Merë këtë. Merë këtë. Pi uj. Elhamdulillahi, thumë elhamdulillah. Elhamdulillahi, alladhi hadana li hadha ad-din al-qawim, wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ya rabbi tasliman kathira. Wa usikum ayyuhal muslimuna wa nafsi al mudhnibata bi taqwa Allah ta'ala wa ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Të gjitha falënderimet e plota dhe madhështia absolute i takojnë vetëm Allahut të madhruar, Zotit të vetëm të gjithësisë. Atë e falenderojmë që na bani prej muslimanëve dhe i lutemi që kretë jeta e jonë me kenë në rrugën e ti dhe me u largu nga kjo botë, kur të keqë kru Zotit gjithësisë duke e dëshmu njësinë e ti dhe duke u largu me pëlqimin e ti drejt gjenneteve të ti. Pastaj të gjitha salavatet dhe selamet, mate për zemërta, ja dërgojmë sot në këtë dit dhe në çdo moment të jetës sonë, mate mirit e mate shtrejti të krijesave të Allahut, Hazreti Muhammedit aleyhi salatu wa salam, të cilin o Zoti gjithësisë e dërgojë mëshirë për të gjitha krijesat. Që do të thotë se deri në ditën e fundit të kësaj bote, njerëzimi ka shpresë. Edhe shpresa që nuk shuhet asnjëherë është dera e madhe në të cilën shkruhet Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam. Dhe kushdo që drejtohet drejt Allahut subhanahu wa taala nga kjo derë nuk dëshpërohet dhe nuk zhgënjehet asnjëherë. Të dashurit e mi, motra dhe vëllezër të pranishëm, ndoshta e keni ndëgjuar edhe më përpara se kohë më parë Mexhnuni i Lejlasë po vraponte pas qenit të saj me dëshirën dhe shpresën që ai ta shpinte drejt shtëpisë së saj. Thjesht lidhja dhe me një simbol, me një shenjë, prej shenjave të dashnisë së madhe të jetës së tij, kishte vlerë më të madhe për të sa kret bota. Dhe vraponte pas qenit të Lejlasë dhe kaloi pranë një grupi njerëzish që po faleshin diku në një lëndin dhe ishin shokët e tij. Ata po faleshin dhe ky kaloi me vrap. Kur u kthye, e ndalën dhe i thanë: "Kalove pak më parë pranë nesh dhe nuk na fole?" I tha: "Ju kërkoj ndjes. Unë po vrapoja pas qenit të Lejlasë sime dhe nuk ju vuna re." Ata i tha: "Ne po faleshim. Pse sa erdhe të faleshe me ne?" I tha Mexhnuni: "Po faleshit, ishi drejtu Allahu subhanahu wa ta'ala dhe pat kohë me mvure mu duke nga vrëp dhe unë pas qenit të Lejlasë sime nuk ju vuna re ju që po faleshit, subhanallah." Pse po e nisi hytbën e kësaj xhumaje me këtë ngjarje? Kjo ka të bajnë me sinqeritetin edhe të kundërtën e sinqeritetit në marrëdhënien tonë me Zotin e gjithësisë, me fenë tonë dhe me njëri tjetrin. Ka një ajet kuranor të frikshëm në Kur'an ku thotë: "Shih se si i gënjejnë Allahun. Shih se si i gënjejnë Allahun, Zoti na ruajt. Zoti na ruajt." Allahu azza wa jalla urdhon në Kur'anin famullart dhe na nxit që të jemi për herë në shoqëni të mirëve, të sinqertëve. O ju të cilët keni besuar, ittaqullaha wa kunu ma as-sadiqin. Na nxit që t'i frikohemi Allahut, pra të jemi të përkushtuar në jetë dhe të jetë shoqënia e jonë shoqënia e të mirëve. Të jetë shoqënia e jonë shoqënia e të mirëve. Që edhe nëse ndonjëri prej nesh përpiqet të devijojë, shoqënia e tij besimtare nuk e lën të devijojë. Por ndryshe, si ta lexojmë rastin e Ebu Talhasë ose njerit prej sahabeve, nëse e ngatrova emrin e tij, që shkonte dhe takonte shokët e tij dhe i thoshte: "Hajde të besojmë paksa Zotin ton." Ta'ala nu'min bi rabbina sa'a.
e jetë besojnë paksa Zotin tonë. Dhe në njeni për tyre, i habitun, shkon një ditë të pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe i ankohet për këtë zotnin dhe i thot, ja Rasulullah, më thot, e jetë besojmë Zotin tonë paksa, e kishte për qëllim, hajde paksa shkojmë gjami, tulim, dikun të bëjmë pak dhikër, pra të përmendim Zotin tonë. I thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, e mëshiroft Allahu, si më thonë Zoti e rujt. Ai është për atyre që i duan me xhlisit me të cilat Allahu mburret për para melekëve të tij. Shoqënia e jona, shoqënia që të merr përdore gjithmonë drejt të mirës, shoqënia islame. Mirë po, a jemi ne musliman hak? A jemi ne më të nalt në gradë se sa Mexhnuni i Lejlasë që vraponte pas qenit të saj? Apo dhe kur falemi e kemi mendin se kush na pau dhe kë po shohim? Se kush kaloi dhe kush mund të kalonte? Tamam? A keni vënëre se jo, po po, a nuk keni vënëre shpesh herë në edhe në gjami tona që kemi fillu të bahemi si vezvese lije dhe kur hymë në gjami? Hymë njëherë në gjami dhe shoh një karrike këtu, një stol atje, një blok aty, diçka të madhe këtu, dhe më herë inshallah, jeni duke pastru, jeni duke rregullu gjamin, thotë jo. Mirë po vjen dikush dhe vër një karrike aty dhe e ven për para veshë, mos i kalojnë dikush për para, se ka lezuat hadithin e sutrës. Kjo më bën me qeshë, subhanallah. A i se ka mendën, as të namazi, as të sutre, as të fjallë për i gambirejt, alehi sratu sallam. A i është i hutum? A i thjesht në gjonë diçka dhe në njërë mekanike, mendon se aty është, për nuk është aty, as nuk është ashtu. Se imaginot ashti gjithë se cilit vinë dhe të marrë nga një karrike, nga një solë dhe se si bahe gjamia. Të mam? Kalojme përvecu paksa shemullin e Mexhnunit në jetën tonë të përditshme dhe marrëdhënien që kemi me fenë tonë të mandueshme islame. Min el mu'minina rijalun sadaku ma ahadullaha alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala thotë se ka prej min el mu'minina min li tab'id, disa janë disa prej besimtarëve. Domethënë nuk janë kemi të gjithë, Zoti na rujt. Janë disa prej besimtarëve sadaku, që ishin të sinqertë në besën që i dhanë Allahut. Dhe pyetja është, dhe dilema, apo ftesa, ma mirë me thanë, është me i thanë vetës, a do t'jeshti prej atyre disa besimtarë? A do t'jeshti prej atyre që i e besën Allahut për të qëndru? Babalarët tanë thonë në istikamet, në rrugë të drejtë, edhe në vitë parë, apo t'jetë si t'jetë, të qkoj si qkoj? Dhe kjo është shumë rëndësishme për marrëdhënien që kemi me besimin edhe fenë tonë. Edhe nxitjen që duhet na shkaktoj moment pas momenti, ditë pas dite, deli i besimit të dashurit e mi. Pejgamberi alayhi salatu wasalam thotë se gënjeshtra shpije drejt thurjes. Ja Rasulullah, a vepron kështu dhe kështu, dhe i din ju. A vjedh besimtari, a vjedh muslimani, tha po vjedh, Zotin arujt. Dhe edhe mund të gaboj, mund të devijoj, mund të... Edhe... A mund të baj këtë atë, tha po. A gënjen besimtari, tha nuk gënjen, nuk rren muslimani. Mi po, meni paksa këtë, edhe të nxjerrim paksa për të rreshtave ku është shkru, nuk gënjen muslimani. A gënjem ne veten kur themi për para njëni tjetrit se jemi musliman dhe jemi besimtar, e në fakt, kur shkputemi nga njëni tjetri, apo dhe në marrëdhënie me të tjerët, ne e harrojmë tabanin e besimit dhe transformohemi në diçka tjetër që nuk është muslimani, kur flasim, kur japim fjalën, kur shikojmë, kur tregëtojmë, kur marrim dhe japim me njëni tjetrin, kur shkojmë, kur vim, kur... Nuk gënjen muslimani. Ja thjesht nuk gënjen që unë nuk të rej ty, unë nuk rej Zotin tim në ratë të parë, pasi i kam lanë besen e kësaj feje dhe këti islami. Unë nuk e rej Zotin tim, nuk e rej pejgamberin alayhi salatu wasalam. Meseleja mbyllet. Mbyllet. Edhe nëse jeta të shkon para durve për hatin e kësaj feje. Hazreti Abdullah ibn Hudhafa, për cilin kemi folë, sa kemi folë, po hidhej në zjarë dhe nisi të qante. A i pari romakve që i kishtë afru pasunin e ti, kishtë afru gjysmen e pushtetit të ti, vajzen për gru, shfar nuk i kishtë afru,
veç për të ndrru fenë, dhe kjo nuk e kishtë ndrru, kur e pas e po qante, tha, nalë, nalë se e fitoha da vandë, më thanë. I tha, si dhe një të unë, i tha, ti po qanë, i tha, po. I tha, ty një frika, i tha, jo. I tha, jo. Mirë po po qaj, sepse po më dhimit, ky shpirt i cili del tash i për hir të Allahut subhanahu wa taala, e unë do doja që të kisha shpirtra sa numri i shimeve të trupit tim e të dilnin njëri mas tjetrit në rrugën e Allahut azza wa jall. Ha, kjo është meseleja. Mos më rrejt Zotin e mos më rrejt pejgamberin alayhi salatu wa salam, mos më pre Zotin në bes. O ju të cilët keni besu, mos pritni në bes Allahun dhe dërguarin e tij. Edhe pritni në bes vetveten. Kjo është meseleja. Pastaj, pasi të kemi rregullu paksa ekuilibrin e të kenuni të sinqert, siç na don Allahu subhanahu wa taala, dhe kësaj tjetrës, meseles së gënjeshtrës, atëherë mundemi me menduar dhe me thënë se çfarë ka për të xhamis. Allahu ju dashte dhe ju pasë mbrojtjen e tij, alhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله Të dashurit e mi, për para se të zbres nga mimberi, kam një mesazh, kam një falendrim, kam një lutje, po kam dhe një tërheqje vëmendje. Më kujtua gjatë këtyre ditëve, në disa prej udhëtimeve jo të largëta, ma e pakta Tiranë Shkodër vajtja ardje, që gjithsej të shkon rreth 7 orë, në ato 100 a ma pak kilometra, më kujtua Hazreti Omeri radiallahu anhu, i cili një dit, prej ditve të pushtetit të ti të lavdishëm, u pa duke qa. Edhe e pyten se pse po qante, sa më shkon nërmend, se mos nërsa nuk e kemi shtru rrugën e dhive, dikun atje largë në Irak, dhe ndonjë prej tyre duke ecë mund t'i thyhet kama, do të të pyet Allahu në ditën e gjykimit për hakun e dhive. Kjo është një ftesë për kryeministrin e vendit tim, për ministrat e vendit tim, për deputetët e Shkodrës, për drejtuesit e ndryshëm të Shkodrës. Kjo është me shumë dashamirësi që edhe pse jemi në vitin 2021, ti nuk ke një rrugë, ti nuk ke një rrugë normale për të shku drejt kryeqytetit, a për të ardhur dikush nga kryeqyteti në kryeqendrën e Veriut. Dhe kjo është e pafalshme të dashurit e mi. Dhe njëkohësisht, e nisa këtë mesazh, sepse duhet në fakt të falenderoj policë trafikut. Ata, që shumë prej tyre ne kemi shok, i kemi vëllezër, i kemi kuishi, i kemi të afërm, që rrinë në këtë vap të gushtit e të verës, në shi, në duke komandu një trafik të çmendur, po që në fakt nuk është çmenduria e njerëzve, por është ajo çfarë ne e shohim me dhimbje gjatë këtyre viteve, një neglizhencë theksuar për të investuar për këtë qytet dhe për të mirën e njerëzve. Ku i kemi deputetët e opozitës dhe ku i kemi deputetët e opozitës? Miq dhe shok dhe dashamirë kemi të gjithë. Edhe në përxhami mund të jetë ndonjëri prej tyre. Dhe kjo nuk është mesele për të kritiku apo për të gjujt me shigjet. Jo, kjo është thirrja e mëftiut të Shkodrës dhe një imami dhe një besimtari dhe një qytetari të thjeshtë të këti vendi për të mirën e kësaj tokët e këti vendi. Se kanë kalu 31 vite dhe ne mburrejmë me gjana që nuk shojnë as një vlerë dhe nuk kanë as një loj dobije, as për shoqnin, as për vendin, se sa për deklarata thjeshtë, për të na regjistrua, për të na njohë dikur se kemi thanë këte apo kemi thanë atë. E realitetet e vendit janë këto. Meni tash i të dilni nga parruca deri në fund të xhabijes, apo nga këtu ku jemi dhe deri në rus e anasjeltës. Rrugë që nuk ishe as në vendet ma të prapametuna të globit sot. Pse të dashmit e mi? Pse të dashmit e mi? Nuk e ka
nuk e ka për borsh kjo shoqëni dhe ky qytet dhe këta njerëz nuk ja kanë për borsh as kujt prej tarafeve të politikës së këtij vendi. Me një gjuhë, deklaratat e çoroditura kundër njëri tjetrit, ky i jep, ai merr, kjo tha, ai tha. Këto të dashur dhe të nderuar drejtues të këtij vendi, majni për vete dhe zgjidhini në mes vete. Njerëzve të cilët ju kanë votu për të drejtu këtë vend, duhet ofru shërbime, duhet ofru benefite për të mirë në jetës e tyne. Para pak ditëve dhe shkapeteshim me ambulancën, diku në rrugë, mes Shkodrës dhe Tiranës, jo për fajin tonë, as për fajin e shoferit të ambulancës, por se nuk ka rrugë, nuk ka mundësi për të lëviz as ambulanca. Me një cëmur mrena makinës. Po ashtu zjarë fiksja, po ashtu kishe makina, shanabajka, motora, bicikleta, kamsor, të hutuar. Allah, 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 Allah. 2021, vëllezërit e mi. 2021. Dhe mburre me themi, ka dekada që kemi dal nga komunizmi, ndërkohë që ka vende që kanë kenë në mjerim të thellë dhe kanë kenë sahara. Në më pak vite se sa 30 vitet e postkomunizmit ton janë ba në vendet më luksoze të botës. Ndërkohë që ky vend kjo tokë është në vendet më të pasura të globit. Allahu e baft mirë dhe i zgjoft nga gjumi i hutis dhe i marrakotjes, ata që kanë dorë për të bënë diçka dhe nuk e bajnë. E i zgjoft nga gjumi i hutis dhe marrakotjes edhe njerëzit vetë që kanë në dorë për të ba shumë, mirë po ju a kanë pitrunin dhe i kanë ba të jenë neglijent edhe në i haku të tyne. Edhe haku i gjithë se cilit për njësh është në momentet të tila me e than një fjalë të mirë duke u lutë Allahu Subhanahu wa Ta'ala me në ba të gjithve qelësa të së mirës dhe drynjë të së keshës për të mirë në kësaj toke e këti vendi e kësaj shoqënie. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Ibad Allah, inna Allah i amuru bil adli wal ihsani wa ita i dhil kurba. وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة.